nëse jemi në zgjedhje dhe ajo që quhet pra qeveria e që pritet të dalë në zgjedhje, çfarë duhet bëjmë më mirë? Po tash problemi janë në Kosovë se gjithë bojnë kishë po punojnë, kinçe, që thonë ne këtu. Ata s'bën me bëmë kinçe po punojnë, po duhet me punu. Edhe çdo gjë, edhe pozicioni ynë në rajon, do të varet sa i kryjnë punë të shtëpisë. Ndërtimi i shtetit ligjor, në çështje veprueshme në ekonomi, e kthimi i besimit tensioneve të shtetit të qytetarëve pra këto janë ato. Mobilizimi i resurseve për vështi sigurojnë nisen. Në Kosovë për shembull ka asum diaspor dhe ka shtershme. Saçi vetëm po dishim atyre më u hap mushin me veprun në Kosovë ose me i prun Kosovë. Si mund të sjellësh në Kosovë dhe si mund të kthesh mbrapsht një diaspor kur vendi është kapur nga korrupsioni, ka probleme të thella të tij, ka probleme të kriminalitetit, ka probleme të mungesës së transparencës, si do investoj diaspora në këto rrethana? Shteti ligjor, atë që thash. Pra më u kushtu shteti ligjor. Përse Kosova është e paaftë ndërtoi një shtet ligjor, po thuajse njësoj si Shqipëria? Po, mendoj se a janë shqiptarët paaftë për të respektuar ligjin? Jo. Besoj shqiptarët kanë etë ose kanë dëshirë me pas ligj në vendin e tyre në shtet ligjor, po zakonisht është një klasë politike e cila konsideron shtetin si gjysë privat. Edhe nuk e kupton se është ndobine se cilit në këtë vend me u vendos shteti ligjor. Zoti Aradina, ju keni pasur vazhdimisht një raport ambig edhe të vështirë me presidentin Hashim Thaçi. Nëse ju do bëheshit kryeministër, do punoni dot me të? Tani nuk di pse ose sa është puna e kryetarit qeverisë me presidentin. Mirëfa, unë farimi im është nëse i marr përgjegjësitë e vendit, jo protokolli, jo çka bëjun me presidentin ose me një tjetër, ose në sa fotografi dalë me udhëhes të botës, nuk e kam atë qëllim. Do thotë nëse rastësisht mëfët besimi, unë kam e punu, jo me bo kështë e popunoj, po me bo Kosovën, me bo substancën e Kosovës. Ju thoni nëse rastësisht mjepet besimi, rastësisht do e merë një besimin apo do e fitoni? Jo, nëse ndohë që do arri, deri të besimi, mjaftushe me i marë përgjësit, pra unë nuk e kam vendosë se do të kry vetëm atë punë, pra jam i hapur për përgjësi në nësionët e vend, nuk di qëfar përgjësi e do të kem, por nëse i marë përgjësit, nëse mbesohet nga votus, nga aspekti politik e përgjësia e kryetarit qeverisë, pra nuk ka qëllimi im fare. Nëse do ishit kryeministër, zotëri Aradina.